Îți dă de... Ce? Cu cuvântul aici. Ia, nu ca. Ia, zic eu, ce bun. Zic eu ce bun pe lei. Zic ce bun pe lei. Tu ce să ești pregătit în România? Că când te gi pești cu Iuri. Gjit mirat. Si mai. Shtem. Ka kënë t'gju pëshk. Pëshk kërë atje. Kërë dhe për një vjekën për një nëzë. A ke motorën e kojnë atë? I dekni. I dekni e ko motorën atë? Kush është njëve juaj? Gatalini. Gatalini e ko motorën atë me gjithë. Me gjithë ata që këtë ishme ka ditë. E ti një motorën atë. Konfliktin s'ka pas me asë kënë? Zdim jo aq, zdim jo aq, s'kon s'kon nga për kërkon. Pra janë dy nga familja jujt plegosën, janë dy nipat e jujt plegosën. Jo, një i plegosin juri, e një është i të në, të dinit. Pronarit lokalit? Aha, pronarit lokalit. Kërkon e për një vekër ti, të i sedinit. Tujnë, u shë të thone. Sa vjeq është Gacalini? Gacalini është një 28 vjeqë. Mi vadi.